në datën 20 maj 2017 në ekranin e TV1 Channel nis transmetimin formati më i ri televiziv gladiator. 24 gjimnazistë të ndarë në 6 skuadra do të luftojnë në arenën e Velipoja Grande Europa Resort, ndërtimit më prestigjioz në gjithë Ballkanin me një sipërfaqe prej 4.4 hektar. Tashmë, në vend të shtizave dhe kushtave që gladiatorët kanë përdorur shekuj më parë, sot të rinj konkurrent do të përdorin fantazinë dhe idetë e tyre. Ne ju japim mundësinë që përmes një formati televiziv të prekni një realitet që është jashtë ambienteve të shkollës, pikërisht në një resort. Është në formë një konkursi sepse duke marrë shkak nga një panajir që u organizua pak kohë më parë e lidhur me planet e biznesit, me një herë aty na erdhi ideja dhe thamë pse mos bëjmë një konkurs ku të jenë për shembull 6 skuadra, do të ishte fantastike, të cilat të konkurrojnë aty në resort dhe pastaj kush e nxjerr planin e biznesit më të mirin, ai mund të jetë gladiatori fitues. Për realizimin e këtij formati televiziv janë përzgjedhur dy shkolla profesionale, Shkolla Austriake Peter Maringer dhe Shkolla Teknologjike Amdi Bushati, të cilat zhvillojnë në programin e tyre mësimor lëndët rreth fushës së ekonomisë dhe informatikës. Ideja për të bërë pjesë e kësaj sfide, që ka për qëllim të nxjerrë krijimtarinë bazuar në teorinë tashmë të marrë në shkollë, kanë nxitur të rinj të marrin pjesë në gladiator. Kush dëshiron të jetë pjesë e sfidës për gladiatorin fitues? Ndërkohë që kemi kandidatin e parë, i cili ka ngritur dorën dhe emri i tij? Lars Sokolin. Gladiatori u jep mundësinë të rinjve të prekin nga afër një ndërtim madhështor si Velipoja Grande Europa Resort, e njëherë është të kenë një përballje serioze me ekonominë e tregut. Mendoj që është një sfidë e ri dhe një eksperiencë që nuk e kisha provuar më parë, kështu që pse jo. Edhe duke ditë që jeni në të bëni një business plan për një resort, atëherë pse mos më lëni edhe një gjurmë sa të vogël. Pëlqen të marr pjesë te ky projekt sepse mendoj që sfidat e reja janë gjithmonë një plus për ne dhe të materializoj edhe një uri që kam marrë nga shkolla austriake. Zgjolla këtë sepse më pëlqen të nga që është një eksperiencë e re për mua. Edhe më pëlqen të motivoj veten. Arsyeja pse zgjolla këtë kompeticion është për të parë aftësitë mia sepse ne jena në zonë sa më të rënda dhe së shpeti do të dalim një, do më thonë edhe ti në të përgatitën për konkurencen në tregun e vërtet të punës. Ata do të luftojnë në skuadër, do të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, derisa plani i tyre i biznesit do të vlerësohet nga juria e profesionistëve. Për gjatë 5 javëve, çdo të shtunë, duke filluar më datën 20 maj, në orën 21, teleshikuesit do të mund të ndjekin sfidën e 6 skuadrave, të përjetojnë emocione dhe njëherësht të kuptojnë aftësitë të rinjve në ditët që jetojnë. Konkursi i planeve të biznesit. Do të kemi vetëm një fitues, dhe ai do të quhet gladiator.